përplotësohen nevojat e qytetarëve që kanë nevojë për sipërfaqe të re banimi dhe atyre që duan të zgjerohen. Tirana po shtohet në ritme shumë të shpejta dhe është një panoramë që gëzon cilin do që qëndron 2 apo 3 ditë këtu. Nëse si jeton më gjatë dhe pastaj shikon çfarë ndodh, kupton që dinamika e shtimit të agregatit kryesor të kërkesës, numrit popullsisë, metet në kufit e mesatarisht 1000 frymë të shtuara, paktën midis 2 censuseve, 2013-2023, metet në kushtet kur lejet të dhëna janë shumë herë më tepër, qoftë nga nevojat e supozuara, qoftë nga kërkesat e biznesit, është në kushtet kur kompanitë e njohura si brand names, kompani shumë të njohura ndërkombëtare, tashmë ja kanë lënë vendin kompanive kineze, turke, arabe, por dhe ato si entitete legale dhe jo si emra të mëdhej. Janë disa hotele që kanë ofru emrin, franchise, metoda e bashkëpunimit, dhe në këto kushte kemi të bëjmë me një deformacion, mendoj unë, të tregut. Natyrisht dikush mund të thotë që po ju qani hallin atyre që rrezikojnë paratë e veta. Dhe ajo në kontekstin makroekonomik, ajo që skuptohet nga shumë njerëz është që kjo që ndodh cënon cilin do edhe pse nuk ka lidhje me to. Dhe më shumë nga të gjithë cënon më të varfrit. Ju përmendet në kronikën tuaj që duhen 17 presje 4 vite, sipas Numbeos, për të blerë një sipërfaqe në qeftëri për sa martuar, 17-4 vite kursime familjare, një sipërfaqe pranueshme, po them unë 70 metra katror, në një zonë, jo në qendër të Tiranës, po një zonë të pranueshme. Kjo do thotë që deformacionet kanë shku në atë shkallë sa